Kombi 4 muaj që mori dritën jeshile në qeveri. Qëllimi i këtij projekt ligji për investimet e qëndrueshme synon të vendosë një kornizë ligjore mbi parimet dhe mjetet për nxitjen dhe mbrojtjen e investimeve. Megjithatë, projekt ligji për investimet strategjike ende nuk është shqyrtuar në parim në Kuvendin e Kosovës për aprovim. Se ky ligj duhet të miratohet urgjentisht në institucionin më të lartë legjislativ, e thot kryetari i bordit të dhomës së tregtisë dhe industrisë Skënder Krasniqi. Kjo është një nga urgjencat më të mëdha që i duhet Kosovës, në mënyrë që të nxisim investimet edhe vendore edhe të huaja, për të pas mundësi tërheqjen e këtyre investimeve edhe mundësinë që investimet që janë duke prit me vite. E si pas kryetarit të Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, qeveria është vonuar në procedimin e këti ligji. Jemi shumë vonë, duhet sa më shpejt që procedohet, mënyrë që të avancohet edhe me këtë ligj që tjetë një ambient më i pavarshëm për investime. Edhe nga opozita, thonë se qeveria e kanë neglizhuar këtë ligj. Sa i përket investime strategjike, Kosova kanë ngecur edhe për shkak mungesës e ligjit, mirë po edhe për shkak të qeverisë që nuk është bë joshë për investitorët e sidomos për investitorët strategjik që ndikojnë dukshëm në zhvillimin ekonomik. Madje prej tyre po kërkohen edhe ndryshime në projekt ligj. Ne kemi kundërshtuar këtë ligj, kemi dhënë vërejtjet, sugjerimet, dhe kemi rekomanduar që kështu si që është nuk mund të shkojmë më tutje. Duhe shë urgentisht të krijoj një trup, të arishi që e draft ligjin, ose të tërhet qeveria, të bëj plëcime dhe ndryshimet e nevojshme, të cilat i kemi thonë edhe me emër, edhe me kod, edhe me nen, të depolitizoj, që me thonë, qështjen e ligjit. Kurse një zotim rreth kësaj qështjeje, e ka një nga deputetet e mazhorancës. Ne presim që të votohet në parim, edhe pastaj ndërmjet dy lezimeve edhe të hapet për kontribute, se kështu e kanë edhe me rregulluar Kuvendit të Drejtës se cili deputet dhe grup parlamentar, që po e rëndësishme është që është ky ligj është i nevojshëm që të miratohet në fatin sa më të shkurtër, marë parasysh rëndësinë që e ka për Kosovë. Për më shumë se 3 vite, Kosova nuk ka ligj për investime strategjike.